All right, me, all right. It's okay, me. Dakord. Si me? Ferdi. Qa ka Ferdi me mës me? Ah, ah. E me mirë, mirë, shyqyr, ama gëzime të kemi, e bëm më ma fat në shi. Eh, hajt, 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 bye, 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 eh. Bye, bye. Kokën, qa, Heme, ti ç'ke? Ta çau tenxheren që në mëngjes i fleta shutime. Je budallaçkë dhe ti nuk kupton fare Po, një herë. Nusja e djalit që kam në Kanada. Ferdi. E Ferdi, te çfarë do ajo? Ferdi bën 50 vjet. U dhe një shit, o, be. Kur u bajti 50 vjet. Ikin vitet, e, ne. E më thot që do bëj që një video, e të ma niq që t'ja bëj surprizë, t'ja nis nuses. Ah. E Ferdi ta gjej hazër. Në celular me, në celular. Jo, në sytë e tu. Po në celular, me që Po ke në mirë me celular. ç'ke që uluret Po, një. me ca pyetje, po Shumë më bukur. Mos më nevrikos. Shumë bukur, ja këtu do ta. A ne? Eh. Këtu ta bëjmë, ja. Ta bëjmë këtu me. Në sheshit këtë besa bukur, Eh. edhe diellin e kemi kështu përballë. Të bie. Eh. Eh. Këtu, këtu, mirë thua. Na merre celularin tani. Merre. Me zë një pozicion mua dhe Më falni e gra se u vonova i qikë. Po, vuna komi qika ne ka prokuroria ka spaku se po falte Berisha. Aman me qyqe vaje. Ne. Po pse s'ndrove një herë, më e shkret? Hoj, Po çka me mane kjeli ti, dhe ma. pyse brek pas Ali Berishës? O, fëmijët e Berishës kanë ku çojnë lekët, ti i shkon i bën temena në mbrapa. Pa, pa, Ah, tani, aty ma hoti. mirë them, Po, eh, po ta drejtote këtë vend Berisha 500 euro do ta kishim pensionin, Po, për rrete po. shi. O mja, me ti 500. Po që shka 500? Kështu i gënjeu dhe pensionistët 80 vjeç. Për 10 vjet tha do t'ja bëj 1000 euro pensionin. Për 10 Eh, vjet, kur do vjen ande. Eh. budallu. A, da. Çka di të me qyqe? Pa, pa. Se po bëjmë një, do bëjmë do bëjmë një video. Si u pyeta, do të më marrë nga një akullore? Eh? Akullore. Pa pse ja. Të dyja. Aman më të na freskojt që goja, rofsh Allah. E zemër, me çfarë shije do ti? Ha? Me çfarë shije? Qa qërë shije? Me çfarë shije, moj? Ha? Që, që gru. Me qa dushiri? Me çokoladë. Në po time. Pa, me qa dush? Da, Me e. vanilje mo më Me pëlqe. qa dush atë kjo me vanilja. Eh, eh, fet. E, Po që ka të drejtë edhe një qikë. A? E, ka të drejtë të kërnaqe me një qikë akullore. Pa, pa, na freskohet i qigoja këtu Po, ke ke shumë të Skënderbeu. sheshi O, Skënderbeu. ke qenë një herë tjetër këtu ke Skënderbeu? Ku ti thua me qyqe? Tyri? Po unë kam kaq vjet në Tiranë. me. Ah. Po si, unë jam rritur tok me Skënderbeun. Ja me tha se ka ardhë ka katuni për ne, po nese mo. A, je, a, ti, Tirana se ti. Po tash mo, tani. atë që e kam, e A, kam mo. A, tani, e. Një gja, një gja këtu ane. E, e. E di që bëhet këtu apo jo? Qa bete? Qyqa, Heme. qyqa. Heme, qeranu. A të ti ki mona kapi? Jo, ri, jo. Po qa? Mrapa Skënderbeut. Bëj shurrë. Ka plot katonar E. që më qifen aty. E në sa shofin në një nga këto që vinë me mikrofona, ke parasysh këta televizionit. e, i kam E pa di si televizion. dalin mione. E. Qyqa, turren gjithë, ka shkurret, e ne ka stolat, si e si me thua, dalit me. qik në televizor. E. Pari, E. pa, Mere, zemra ime. u boft Çokoladë Ja, kjo, kjo me. çokoladë. Çokoladë. dita. E me vanilje. Me fryta pylli. Ah, ta Po. shtoft Baj, me zoti. celularin ti sa ta hap këta unë. Baj. Ah, mo janë. ja. E çokoladë. Ah, pa, Ama pa, në të pa, freskoni pa, mi një qik. Me akullore. Akullore, akullore, qumësh dore, qumësh dore. Në tali i bëjnë të mira fort ma. Oh, Oh. Po në një fasolet nuk na dhe, po të fshihemi me meng. mja me ti, jo mos do në picet e lagur. Apo peshir. Po mja me qike këto e ha e tash, u eu. O, a bash, ti mos ta kthej mbrapsht, më fol më kështu. E mirë, mirë. E, po të loç. Ah. Na me mba ma qik. E, kush po të merr me qyqe? Po di unë. I na menderos, të marr. Alo? Qyë, kjo, kjo. E. Po si Po. telefoni një herë gjysmore s'be. Shumë, shumë e bi, shumë. U, Qa keme? që nga telefoni tënd. E, me- Yes? Hello? Of course. Që ka nuse djali tënd. Qa do me? Alo, çfarë do po pyet Anea? He me? Se po akullore, he? Për videon me që i ke thënë. U të më falë, na shifet e bëj unë. Na shifet, thoj. Na shifët, Na shifët. e ke gati. Raf. Hajde. Mere këtë, më e mua celularin. Hajde, më bëj sa të më bëj që... A dalë në une? E me ti budallaqke ti me. E kam për djalin me. E ka për fërdin, oj. Grua, vashë, s'tash një gjo, po ti. Të trash jeni. Ha, ha, vazhdo, vazhdo. E me. Rri mirë. Ora, nun. A ne? Bravo, qesh pak. Po ça të them me? Një... Po ça t'i thuash? E me kështu. Me punë si shkoni ato dashnoret a i kemi. E me kërano. E me që ka të pyetje budallaqke. Po uroje me uroje për ditëlindjen, çfarë t'i thuash? E mirë, ha. E qysh të rri me. Nuk rrikam dot, s'më mban bytha. Nardi, o zogu memës ti, o të bëftë mema ty, o zog... O ti më, o zharë i drekit, nuk shikon këto, hajt qeranu, hajt qeranu. Qo gjemi të zanë, më ti? Imoral! Të të vi turp të të vi. Palaço djalë. Mos ka ra. Nuk i ke sytë që po bëj video? Budalla. Edhe njëherë. Za boj drekit. Përqendrohu, ane, përqendrohu këtu. Edhe njëherë pozicionin që thashë. Nardi. Nëna si je? Urdhë. Nëna, si je? Ba mami çik, s'të lënë as gazetarët ratë. Po, urdhëroni? Ç'mendim keni për zgjedhjet? PS-ja fitoi 83 mandate, ndërsa PD-ja pati humbje të thellë. Edhe më thellë mund të fitonte, mor djalë. Se s'ka si Edi Rama. E ka bërë Shqipërinë lule e ka bërë. Apo jo? Po, po, I keni po, sytë në ballë ju, shikoni apo nuk shikoni? Po, kemi, kemi. E mbani mend pallatin e kulturës nga mbrapa një gropë të madhe kur rrinin kurvat? Po. Edhe burrat bënin shurrën në mes të ditës? Bahçe me lule e ka bërë tashi. E vërtetë. Edhe jo 40 vjet, po dhe 200 vjet ta mbajë Edi Rama, e ka bërë Shqipërinë bahçe me lule. Ja, ja, preti, preti çik. Çfarë kemi? Ja, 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 ja. Po ta fitonte Sali Berisha u bote ky vend, po na vodhën, na kanë grabit. Një gjë këtu ti të keqe moma, se unë jam tironse e ne e du fort Sali Berishën. Kjo sot tironse. Sa e keni pensionin ju nëna? 220.000 lek mo e kam. Po s'kisha kalamajt, kisha për të vdek për bukë. Super. Po ju, sa e keni pensionin? Sa të duash. Më del dhe më tepron. Bile me pensionin tim, ndihmoj dhe këto gratë e lagjes. Oh, interesante shumë. Shumë. Po me çfarë i ndihmoni, çfarë ju jepni zakonisht? Sa po ju bleva nga një akullore, pak ju duket i bëj. Pute A, mo. kuptoj. Shushamene! Çfarë kemi? Pa intervista e ke ardhë këtu apo për ça erdhe? Ja, me se Të me jam lëtë djalë. mua aty mu si deng me lesh e me llafosesh me atë gazetarin, me atë ça ka në dorë ai. Faleminderit nëna. Mirupafshim se kjo qenka shumë e nxehtë. Budalluç këteme. Keme që Po si nxehtë. më po unë aty, po të bëja intervistën me që të nisja Nardit në Amerikë, në Kanada. Mi, Budalluç ke drekit. mos u Ike, nxehtë. e ti, Hajde. llafozan e drekit. Po, Ta pe s'ta mikrofonin gjë, shore në vrap. Po, s'ta Qa gjë, jeni gru. kështu me, qa jeni kështu me? Na hapni nam, thonë që këto të treja dalin dhe gjuajnë të sheshi Skënderbe. Heti, e gati esi, si tullumbace. Një ata shë. Unë mbajnë që këto ti të vetë dhe një, tu Pa. jetë këtu. Ashtu, rafsh. Ta maju. Jalla. Shumë nevrike, o. Dhe, shpejt. Qa, na, po i bi telefoni kësaje. Çfarë thua me? Po i bi telefoni. Shifi i herë. Ua, jo që. Alo? Po? Si nuk të erdhi me? Po e bëra me tha dhe Janisa. Ja, ja, se erdhi. Na, foli vetë. Foli vetë se erdhi. Kush e? Nusja. Po, e pe. Alo. E, all right me. Po të kam nisur me. E. E. Udalla, ç'ke dhe kjo? Po çfarë më zdurën? Po ja kam... U, e zeza. Ja pas kam nisur Ferdit. Po ti me jenë tereziti. E me avashti. Alo. Alo, Na me që për me falë me, po ja kam nisur Ferdit. Pshije shpejt me, pshije. po e fshiva o mama e fshiva, po përveç se ja ke nisur Ferdit, ke uruar Nardin. Që kjo e zeza? Po po kështu më tha Gjevaica. Çfarë tha Po, unë Gjevaica? Nardin me the. Jenë tereziti. Shu është ku të flet mendelja para O mendjes. mama, Kështu po e ka ka gjithmonë. Ferdi, moj ti tani, i di ti ditëlindjet e djemve apo i di Gjovoica? E, mirë, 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 se e rregullua mama na shi, na shi, fet, Hë, fet. bëj videon, hë. Po ti me budallashke drejkit, e me bëre lëmsh me bëre. Çfarë të bëre lëmsh? E me me, e ka ditëlindjen Ferdi, nuk e ka Nardi. Kurse di ti që e ke evlat, ta di unë me. O, pika se s'të bie. Po kështu është ku të flet mendelja para mendjes ty. Po më tërgo me ndërën mua, po, apo jo? Mos më nxe, e? Po pse, qa do bësh ti po? Se iki. Po Se të po më shkosh. digje gjella, po E më me digje. qeranu ti. Ja ta bëj këtë video në në shihet, E ja nis. be, se të kënaqti, merr vesh shumë ti, a? Ashtu. Përshëndetje të dashur miq. Jemi këtu në sheshin Skënderbej dhe kam në krahun tim gjyshen më të bukur që kam parë ndonjëherë. Shoqa jonë, shoqa jonë. Po për mua, me Jeni për gjyshja mua. më e bukur që kam parë Po për mua ndonjëherë. me sorra. Mirë, re. E, Si u quajnë? a ne? E dini që jeni shumë simpatike. Shumë faleminderit të bëftë mema, kam një nipoll kështu si puna jote. Rrofsh, rrofsh. Ah, kur kam qenë e re mor djalë. Se më ke gjetur dhe pa përgatitur për të folur. Po ha, të më pyet. Atëherë, po, doja t'ju pyesja se cili është opinioni juaj për ambasadorin e Bashkimit Evropian, ku pas deklaratës së tij tha se ka qenë i martuar dhe ka dy fëmijë. Më pas u nda dhe u martua me një burrë. Opinioni juaj. Ça ka bërë me? La gruan dhe dy fëmijët dhe u martua me një burrë. Me një burrë? Po është bythec. Çfarë? Bythec, bythec, kështu. E, ja. T'i vi turp, t'i vi ka gruan edhe fëmijët, edhe vetëm martohet me një burrë. I provon të tëra. E, thuaj, bythec është. Ja kështu më tha ajo mama atje thuaj, te sheshi Skënderbej. Do ta nxjerrësh televizor këtë? Patjetër që do ta nxjerrim në. Rrofsh, të dalë televizor. Faleminderit. Faleminderit dhe një ditë të bukur. Rrofsh të bëftë më hajt. Mirupafshim. Mirupafshim. E pes ja për vita. Çfarë për vita ti? Turp të të vi. Pse turp me? Po çup. Flitet ashtu për ambasadorin. Pse me ça fola? O, o, më çave kokën ane. O të çaj kokën ty me. Ika se mu do gjella mua pa u. E, sorre, çaj gjelle me çaj gjelle. Bullon që do. Na majën e këte? Dëgjo. To më mbash qini tonë dhe më bësh një video. Unë do iki, unë se po më digjet gjella. Po ti ça gjelle të digjet me? E xhevricës. Xhevricës. A më hëngshi ato që s'thuhet, në gjuat, zabat e dreqit. E bosh nuk të bane, e bëj vetë. Nardi, biri memes, të puth mema, të puth mema, s'për se largut ma gëzosh, 100 vjet ma gëzosh. A kulore pa?